Do të ndalemi me një tjetër problematik. Që ditën e djeshme, ndërko, maturantët kanë kritikuar testin e matematikës, pretendojnë ndërko se nuk bazoi në kurikulën e shkollës dhe se ishte i përkthyer keq. Ata kanë protestuar ditën e djeshme përpara Ministrisë Arsimit. Kjo protest vijon edhe sot. Për më tepër detaje me kolegen Ema Shazivari. Ema, të përshëndes. Momentin janë duke protestuar dhe duke kërbër kërkesat e tyre për më tepër le ta ndjekim. Po dini të artoni një program në rastfarë dhe jo copy paste objektivat e librave. Kemi dajve për te ka dajve ndryshimi fiksimit është e pasta që mund bëj. Edhe zona shpëtoj nga kjo gremin kuna odhe vet ju, edhe njerë më shumë. Po, testim pasen nuk mund tishtë e vështirë, po tishtë përgatitur ato loj ushtrime që ju si kishtë përfshirë fare. Apo një pjesë e cilave që kemi bërë fare. Ju jeni tamam version modern i shokut zylo që krenoni me ignorancën tuaj. Atëherë një gjë do bërë ditur për gjithë, është që protestat do vazhdojnë, duhet lejojmë as pak matematikën llogaritet mesatarit tona, vetëm se disa pseudo të ditur, apo ekspert vendosin dotin diturin tyre me atë të shkretyre. Sot i kryeministër, këto janë profesionistët tuaj, kopjacët? Po në është gënjeni, nuk ju votuan për këtë gjë. Duam drejtësi, duam atë që meritojmë. Duam drejtësi. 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 O sistemi korruptum, ti arsimi përbret. Nuk e din nëse më dëgjon.
Mirë, janë këto pamje të drejtë për drejta që na vinë për para qendrës shtetërore të arsimit aty ku maturantët po protestojnë në ditën e tyre të dytë, pasi kërkojnë rivlerësim të testit të matematikës, e cilësojnë atë se nuk bazohet në kurrikulat e shkollës dhe se ishte i përkthyer keq me pyetje të pakuptimta nga Universiteti i Cambridge-it. Vjojnë protestën e tyre maturantët në ditën e dytë pra dhe shprehen se do të vazhdojnë këtë protest deri në plotësimin e kërkesës së tyre për rivlerësim të testit. Ndërkohë kanë kritikuar edhe reagimin e djeshëm të ministres Kushi. Ema, nuk e di nëse më dëgjon? Po, përshëndetje, Isida. Ema, atëherë, me sa duket maturantët shprehen të vendosur për të vijuar me protestën e tyre. Duket se nuk janë të kënaqur me reagimin e djeshëm të ministres Kushi. A ka një tjetër reagim ndërkohë nga qendra shtetërore e arsimit? Po, në fakt është dita e dytë e protestës së maturantëve, e cila tashmë është pozicionuar pranë QSHA-s, ku nisi pranë Ministrisë së Arsimit, ndërsa ka vijuar dhe po vijon ende këtu pranë QSHA-s. Në fakt janë të ulur në rrugë dhe nuk kanë ndërmend të dorëzohen, pra të heqin dorë nga kërkesat e tyre. Ata janë të vendosur që të shkojnë deri në fund kësaj proteste dhe kanë paralajmëruar edhe protestat të tjera, të cilat do të vijojnë pra deri në momentin kur kërkesat e tyre të merren në rishikim pra nga Ministria e Arsimit. Ka pasur thirrje për zyrtar të ndryshëm të cilët kanë lidhje me tezën e provimit, ndërkohë që ende nga Ministria nuk ka asnjë reagim zyrtar të cilën përgjigje pra këtyre maturantëve se çfarë do të ndodhi me tezën e tyre apo me kërkesat e tyre. Kanë pankarta në duar, Mbështetje maturantët nga ndonjë prej mësuesve të tyre? Tani do të japim falënderim të madh me të çopë për gjithë ato mësues. Mund ta përsërisim edhe një herë pyetjen? Me në mbështetje në kërë për tëtë. Të lutem Isida, se për shkak të zhurmës se kam të vështirë të dëgjoj, mund ta përsërisim edhe një herë pyetjen? Atëherë, Ema, kanë patur mbështetje maturantët nga ndonjë prej mësuesve? Jo, në fakt janë vetëm maturantët ata të cilët janë duke protestuar sot, është protesta e tyre e dytë, pasi edhe ditën e djeshme ka pasur pra një protestë të njëjtë, e cila ka ndodhur tek Ministria e Arsimit, ndërsa tashmë kanë ardhur tek QSHA-ja dhe janë të ulur në rrugë duke vijuar pra protestën e tyre me thirrje për Ministren e Arsimit apo edhe për zyrtarë të tjerë të cilët kanë lidhje me tezën e tyre. Nuk e di nëse kanë të mundur të protestës ditën e sotme. Sa keni ndërmend të qëndroni? Kemi ndërmend të qëndrojmë derisa të bojkotojmë provimin ose nuk e di, të rishikojnë vështirësinë ose të ulin pragun e natës. Sojmë edhe nëse Rezana do të ketë guximin dhe të na dalë para, dhe jo të vishë si infermier edhe ti po ambulancë. Nuk bëhet kjo. Dhe në provim do të shifroje kërkesën fillim, jo me të bërë shtrimin, të zgjidhësh. Kërkesa skuptohe, nuk kanë ditë të përkthenin të aman me Google Translate. Keni mbështetje në mësuesve tuaj në këtë protest? Gjithë mësuesit a kanë mbështetur, në kanë mbështetur dhe në provimet, kanë thënë që edhe kërkesat nuk ishin të qarta. Mësuesit i Qemal Safës i kanë dërguar letër Ministrisë Arsimit, ku e të regojnë gjdo ushtrim, dhe thonë që nuk janë të sakta. Për këto thonë që niveli ishte i ullët, ishte mesatar. Nuk imi budalen të gjithë.
gjithë kemi pasur pretendime për këtë provim. Po jo që të marim 5, kemi pasur të marim 9, 10. Është arma jonë në duart e këtyre kopjarëve. Nuk bëhet. Do të bëhet një zgjedhje patjetër, por në sana ka në gjithë. Po kjojmë tezën nga Cambridge, keni e trajtuar dhe me meme sa shoh. Po, por me sa duket ata nuk e pritën që ne ta zgjidhonim këtë plot gjatë dhe prandaj u zgjidhnuan nga kjo. Ku po e kemi budallën, por ne e shohim këtë. Faleminderit. Pra siç e dëgjuat i Sida, janë të vendosur që protesta e tyre të vijoj deri në përfundim, pra të kërkesave të tyre deri në marrjen e një zgjidhje, pra nga Ministria e Arsimit. Për e qartë. Për këtë testi të matematikës. Ema, të falenderoj për gjithçka për colle. Ishim këtu me kolegen Ema Shazivari, e cila ka përcjell edhe momentet e ditës së dytë të protestës së maturantëve përpara qendrës shtetërore të arsimit. Ata protestojnë lidhur me testin e matematikës, të cilin e konsiderojnë si më të vështirë se sa mesatarja dhe duan rivlerësim të testit. Ndërkohë nuk janë dakord edhe me atë se çfarë ka pohuar Ministri Akushit ditën e djeshme. Kërkojnë zgjidhje dhe për këtë thonë se mund të bojkotojnë edhe provimin e ardhshëm atë të lëndës me zgjedhje i cili zhvillohet më datë 15 qershor.